Ndërsa ecja nuk është ushtrimi i vetëm që njerëzit duhet të bëjnë, sipas mjekëve ajo është një hap i parë i madh drejt një jete më të shëndetshme. Walking is in general a great. Nuk keni nevojë për asnjë pajisje dhe nuk keni nevojë për të paguar për një antarësim në palestër. Ecni dhe përfitimet janë të mëdha, thot Sara Ebi, eksperte e mjekësisë sportive nga organizata jo qeveritare General Mass Brigham. Just need comfortable shoes and a safe place to walk. Ecja mund të ndihmojë në përmbushjen e rekomandimit të dhënë nga autoritetet e shëndetit publik, që të rriturit të bëjnë të paktën 2 orë gjysmë aktivitet fizik me intensitet të moderuar çdo javë. Kjo ndihmon në ulljen e rrezikut të sëmundjeve të zemrës, tensionit të lartë të gjakut, demencës, depresionit dhe shumë llojeve të kancerit. Ecja gjithashtu është një ushtrim i lehtë për trupin, ndërsa forcon zemrën dhe mushkërit. From a health benefit standpoint. Nga pikpamja përfitimeve shëndetësore, 150 minuta aktivitet aerobik çdo javë mund të sjellë njësër përfitime shëndetësore, duke përfshirë uljen e rrezikut të vdekshmërisë nga të gjitha shkaqet, rrezik më të ulët të sëmundjes së arterieve koronare, goditjes në tru, hipertensionit, diabetit si dhe shumë lloje të kancerave. Ecja ndihmon për uljen e ankthit, depresionit dhe përmirëson gjumin, mund të zvoglojë rrezikun e sëmundjes nga Alzheimeri dhe demencat e tjera, thot doktoresha Ebi. Reduce risk of Alzheimer's disease and other dementias as well. Megjithatë, ajo shton se ecja nuk është tërësisht e mjaftueshme pasi nuk forcon muskujt. Additionally, we recommend 2 days. Përveç ecjes, ne rekomandojmë 2 ditë ushtrime për forcimin e muskujve. Kjo mund të jetë ngritje e peshave apo diçka ngjajshme, thot doktoresha Ebi. Kjo është veçanërisht e rëndësishme për shëndetin e kockave të grave në moshë. Ekspertët rekomandojnë shtimin e aktiviteteve të tilla të paktën 2 herë në javë, duke shkuar në palestër, si dhe bërja ushtrimeve që përmirësojnë fleksibilitetin, si yoga. Një çështje që përmendet shpesh është nëse është mjaftueshme bërja e 10.000 hapave në ditë. Pothuajse të gjithë kanë dëgjuar për këtë synim, i cili filloi në kuadër të një fushate marketingu të viteve 1960 në Japoni. Ekspertët megjithatë theksojnë se ky është vetëm një udhëzim. We've all heard of 10,000 steps a day. Ne të gjithë kemi dëgjuar për bërjen e 10.000 hapave në ditë. Kjo u nxit nga një fushatë reklamuese në vitet 1960 që mbietoi në mendjen e njerëzve pavarësisht se nuk është vërtet e bazuar në ndonjë zbulim shkencor. Vendosja një objektivi kohor mund të jetë gjithashtu e dobishme. Doktoresha Ebi sugjeron 150 minuta në javë, të ndara në 30 minuta ecje në ditë. Just incorporating. Në këtë mënyrë, kjo është një shëtitje shpejt 30 minutëshe, 5 ditë në javë, dhe me këtë keni treguar kujdes ndaj vetes. Gjatë motit të keq, njerëzit mund të ecin në ambientet të mbyllura, si qendra tregtare, apo duke përdorur pajisjet për ecje dhe vrapim në palestër. Me kalimin e kohës dhe përgatitjen fizike mund të shpejtohet ritmi i të ecurit, ose duke ecur në rrugë të përpjeta. Ecja me miqt ose me kafshët shtëpiake si qend është një mënyrë tjetër motivimi për të ecur. Një tjetër mundësi është i bashkosh një klubi. Grupe të tilla gjenden gjithandej Shteteve të Bashkuara që synojnë të ndihmojnë njerëzit të arrijnë qëllimet e tyre të ecjes.